Vangjush Daku ka kryesuar Bashkinë e Durrësit gjatë 12 vjeçarit të fundit. I lakuar në të gjitha qerçet politike, përfaqësuesi i majtës ka qenë i pranishëm para ditën e sotme në monitorimin e procesit të numërimit në KZZ numër 21. Për mikrofonin e Adrianet, kreu aktual i institucionit të qeverisjes vendore, e vlerëson procesin normal. Procesi normalisht. Një proces transparent që i ka përmbushur pritshmëritë, sqaron më tej zoti Daku. I ka përmbushur pritshmëritë? Pa diskutim, pjesëmarrja ishte ajo që ne pak a shumë prisnim. Po mirë e rëndësishme ishte që procesi u zhvillua shumë transparent, qetësia ishte absolute, asnjë rast kontestimi. Shpresoj të mbaroj deri në fund në këtë rrugë që kemi nisur. Në prag të përfundimit të këtij mandati, i cili është i tretë për të, zoti Daku ka preferuar të falenderojë të gjithë votuesit e të majtës, duke mos harruar të vlerësojë punën e bërë gjatë këtyre viteve. Falenderoj shumë gjithë ata që morën pjesë në votim, që më shtetën kandidatën e Partisë Socialiste. Dhe shpresoj që t'ja rikthejmë nëpërmjet punës vazhdimin e punëve tona të mira që kemi bërë për gjithë këto vite. Pas largimit nga drejtimi i bashkisë së dytë më të madhe në vend për ngarancia, mbetet i paqartë fati politik i përfaqësuesit të së majtës Vangjush Daku, prania e të cilit nuk ka munguar edhe në këtë zgjedhje administrative të pandodhura më parë në historinë e pluralizmit të brisht në vendin tonë.